Ndërkohë, nga kjo ngjarje në Vlorë do të kalojmë tek liderët e rinj që pritet që të drejtojnë Bashkimin Evropian, ndërkohë që në studio na bashkohet Aleksandër Bibera, ish zëvendës presidenti i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Përpara se të bëjmë një rezume dhe të përmendim emra konkret se kush mund të jetë dhe e që drejtues në këto pozicione shumë të rëndësishme të Unionit, mund të bëjmë një rezume se si shkuan këto zgjedhje? Natyrisht që procesi zgjedhor pati surpriza për hirtës së vërtetës, sepse kemi një fuqizim të sedjathës dhe kryesisht të sedjathës ekstreme. Ata që humbën nga këto zgjedhje ishin kryesisht grupet e majta dhe grupet e qendrës, pasi Partitë Popullore Europiane vazhdojnë të jenë grupi më i madh parlamentar me rreth 189 deputet. Kemi rënje të grupit socialistëve që kanë rreth 136, pastaj edhe grupe të tjera politike, por një farë mënyrë është edhe një farë shprehje e opinionit të qytetarëve europian dhe paknajësisë tyre ndaj politikave të majta ose politikave centriste, që ndonjëherë duken si politika pa ngjyrë, pa shije, pa formë, pa përmajtje. Zoti Bibera, i takimi i parë mes krerëve të Unionit u mbyll pa një marrëveshje konkrete, pa emra konkret. Pritet një takim i dytë, pasi në fund të qershorit duhet të konkretizohen emrat. Pse kjo, kjo lloj stepi edhe që nuk u arrit një marrëveshje? Po luhen, po gëlojnë gjëra brenda? Pa diskutim, aty do ketë negociata jashtëzakonshme për të arritur marrëveshje, sepse kështu funksionon. Dhe negociatat kryesisht zhvillohen ndërmjet drejtuesve të shteteve, nëpërmjet drejtuesve të grupeve parlamentare. Natyrisht nuk mund të arrijë një kompromis që në momentet e para pas zgjedhjeve, sepse kemi parasysh që kemi një përbërje disi ndryshe të Parlamentit Evropian të sotshëm nga i kaluari. Por duke ditur mënyrën se si funksionon, patjetër do kemi marrëveshje kompromise, sepse drejtuesit e rinj duhet marrin mandatin e tyre të vazhdojnë punën për 5 vite të ardhshme. Parlamenti Evropian, Këshilli, por edhe institucionet të tjera më pak të rëndësishme, por që ka një peshë sa i përket. Të gjitha varen duke filluar që nga Parlamenti Evropian, Këshilli Evropian, Këshilli i Bashkimit Evropian, Komisioni Evropian, Banka Qendrore, Komisioni Auditit. Pra njësoj institucionet, por që kanë peshën. Banka Qendrore Evropiane, kështu që janë gjitha institucionet të Unionit dhe politikave. A mund të ketë ndryshim të politikave në një moment që ekstremizmi i djathtë është fuqizuar dhe mund të ndryshojnë shumë gjëra në Europë? Mund të themi në spektra të ndryshëm jetik? Jo, nuk parashikoj. Ne disa herë kemi pasur raste të tilla në politikat europiane, kur një parti që presupozohet e ekstremit të djathtë ose parti e djathtë, jo qendrës, por parti e djathtë si filozofi politike, ka një program dhe ka një qasje ose një sjellje tjetër kur është në opozitë, dhe patjetër ka edhe një qasje sjellje tjetër kur është në pushtet. Kështu që natyrisht deputetët janë pavarur në vendimarrjen e tyre, sepse kemi parasysh që Parlamenti Evropian funksion mbasi grupe politike të cilat kompozohen mbasi të filozofive politike, vullnete politike dhe bashkëpunimit ose marrëveshjeve. Jo më larg se Italia ka një kryeministër e cila ka pasur shumë kritika në momentin që fitoi zgjedhjet, është konsideruar fashiste, krahudjat i Berlusconit, epitetet nga më të ndryshmet, por në momentin që Giorgia Meloni vjen në pozicionin e premierit në Itali, pa tjetër që rritër shumë përgjësia dhe do ketë një qasje tjetër, si që ka realisht. Politika e kryeministrit italiane sot nuk ka asnjë element të një të djathtë e ekstreme. Aq më tepër që po ta aktualizojmë, po bashkëpunon me një qeveri shqiptare, e cila presupozohet është qeveri e majtë, por nuk po i hym qeveri shqiptare se çfarë është, se pastaj do ta analizojmë me vonë Melonin, mafioze, po. Melonin, Olaf Scholz, por edhe Macronin. Ndërkohë, kush pritet që të kryesojë Bashkimin Evropian? Pra emrat që lakohen, sa është probabiliteti që të qëndrojë ajo që është? Unë kam shpresa që do qëndroj politikanë e Gjermani, cila e mënyrë si tjetër ka qenë e pranuar në politika europiane gjatë tyre 5 viteve, zonja von der Leyen, shu që do ketë negociate dhe pa tjetër që një pjesë të qeverisë do të kenë grupimet e ndryshme politike që i fitun këto zgjedhje.